Kryeministri Zoran Zaev mohon zërat për reformatim më të gjërë të qeveris. Zaev tha se si gjëje vetë me për çka po bisedohet në qeveri është se kush do të vendoset në krye të Ministrisë së Shëndecis. Kryeministri ishte decit se Ministri e Shëndecis është ndarë aliancës për Shqiptarët, vetëm për shka këta Arben Taravarit si më profesionisti në këtë fush dhe jo për shka këtë parti samë. Ditve në vazhdim do dalin me vendimin për se kush do të kryesoj Ministrin. Po bisedohet për plotësimin e vendit të ministrit të shëndetësisë pas largimit të kryetarit të Gosivarit, doktor Arben Taravarit. Kjo pasi që gjatë ndarjes fillestare të resorve, shëndetësia i dha aleancës për shkak të doktor Arben Taravarit, i cili ishte i pranueshëm për mjekët të gjitha ndaj Maqedonisë. Tani flasim vetëm për atë se si ta plotësojmë këtë vend. Nuk po bëjmë kombinime të reja, edhe disa ditë do të publikojmë kornizën e plotë të qeverisë, tha Zaev. Gazetarët e pyetën Zaevin nëse ka pak për ministrin e drejtësisë dhe punën e tij, duke aluduar në atë se nëse ka mundësi që të ndrohet, por Zaev mohoi më në mënyrë kategorike këto zëra, duke kujtuar se ka kaluar shumë pak kohë prej marrjes së detyrës dhe nuk mund të vlerësohet puna e dikujt për aq shkurt kohë. Bisedimet për reformatimin e qeverisë kanë nisur pas zgjedhjeve lokale kur Arben Taravari dhe dorëheqje për të kandiduar për kryetar të komunës së Gostivarit. Por, prej 18 tetorit e këndej, gjithë shka që jepet si njoftim nga qeveria, është se bisedimet po vazhdojnë dhe nuk jepet as një emër si minister i mund shumë i shëndecis pavarësisht nëse vjen nga leansa për shqiptarët ose jo. Pezull në beti edhe propozimi i BDI-së për kandidati cili do të plotsoj vendin e zbrazët të Ramis Merkos në Ministrim Paresor të para parapar për investime të huaja. Zaef u pjët edhe për dorheqin e paralemruar të Nikola Gruevskit, por a i shkurtimisht asas nuk i shkon në mendje të bëj një vlerësim për oponentin e ti politik. Dhe si pas ti, Macedonisi duhet një opozite fort në interes të demokracisë.